në godinën rezidenciale të Ura e Tabakve, Wine Bar Kevin, ku ju mund të filloni bukur ditën tuaj. Për një mbrëmje intime ose fest me rrethin tuaj shoqëror, Wine Bar Kevin ju mirëpret. Gjithashtu, Kevin Construction ju shërben edhe me një bar-restoran pranë gardës së Republikës, ku ju mund të shijoni kënaqësinë e një kafeje apo të një menuje të pasur. Bëjmë prenotime për festa familjare me kapacitet deri në 150 persona. Specialiteti ynë, mishi I qingjit të pjekur dhe peshku I freskët. Kevin Construction. Adresa: Lagja numër 8, rruga Adem Jashari pranë gardës së Republikës.